Sekretari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ka paralajmëruar për dështim dhe sabotim të procesit zgjedhor në 117 njësi vendore, të cilat nuk kanë dorëzuar pranë KQZ-s numrin e zgjedhësve të qendrës së votimit dhe vendodhjen e tyre. Celibashi kërkoi nga kryetarët e komunave në të gjitha qarqet e Shqipërisë, veçanërisht në Elbasan dhe Gjirokastër, që të sjellin informacion në KQZ për këto njësi. Ky do të jetë një problem i madh sepse nëse nuk do ta kemi këtë numër, atëherë ne do ta kemi të pamundur për të prodhuar fletë votimit, për të kalkuluar se sa fletë votimi duhen, ku duhen dërguar etj. Si këto. Situata është mjaft kritike dhe çdo ditë që vonon mund konsiderohet si sabotimi procesit zgjedhor. Kryetarët e komunave kanë dy ditë afat për të përmbushur detyrimin, pasi në rast të kundërt KQZ ka paralajmëruar sanksione. Në mbledhjen e sot me Komisionin Qendror i Zgjedhjeve miratoi dhe kërkesën e Partisë Socialiste për ndalimin e përdorimit të shkronjave nistore nga koalicioni Partia e Spektrit Social Shqiptar. Është një pikë pyetje të madhe.